Muaj gusht ka shtuar numrin e automjeteve që qarkullojnë në rrugët e Durrësit dhe jo vetëm. Ky shtim ka krijuar kaos dhe trafik në rrugët e qytetit, qofshin ato kryesore apo dytësore, ndërkohë që më problematike situata paraqitet në ato me drejtim vijon bregdetare. Urbanist, por edhe vetë banor të Durrësit, her pas here kanë ngritur shqetësimin mbi projektet shumë milionshe me objekt rikualifikimin e segmenteve rrugore, por që në vend të përmirësonin situatën e kanë përkeqësuar atë. Konkretisht, rreth rrotullimeve të shtuara dhe ngushtimit të segmenteve rrugore kanë shtuar rradhët e automjeteve që i është shumë fishuar koha për të arritur në destinacion. Një gjendje kaotike e përditshme që nuk mund të marrë zgjidhje, përsa kohë projektet janë një fakt i kryer të realizuara me fondet publike, duke u shndruar në kosto shtesë për vetë taksa paguesit.